Ne kështu rikthehemi sërish në studio dhe përshkuar tek Orinda, Huta dhe Turian Hysku tani me një foto pa filtra dhe pa asnjë efekt me atarë në krah. Turiani ka uruar Orinden në ditën e saj të lindjes, edhe 100 mami Atarës ka shkruar ai krah momentit më të dashur kur Orinda shihet duke u shyer Atarën e vogël. Menjëherë Orinda ka komentuar duke shkruar: "Vetëm Turiani mund të shkrejë një foto të tillë me iPhone 12 Max. Çfarë të them më do kështu, me gush, me fashet si pitull, me syt sikur s'kam hequr grimin edhe pse s'kam vënë hiç grim. Çfarë të them? Sa ka Turiani nuk ka hezituar ta komplimentoj sërish. Ti e bukur 24/7 në çdo këngë të mundshëm. Lëri gojët e liga," shkroi ai. Merri një Nokia që mos të bëj më foto ky, komentoi mikja e tyre Gjemi Shehu, dhe ne urojmë edhe 100 vite të lumtura dhe kjo realisht është fotoja më e bukur e mundshme.